Porsche und die Dian und die Lurico. Das ist ein sehr Video mit Louis und Spider-Man. Amazing Spider-Man duschen in der Connect. Und die Episode 2 Escape. Okay, tap to connect. Okay, yes. Shumë mirë tash dje. Lehina. Së përdu me vanu ka shumë. Që dje në vazhë dhe mbrok pina me itë. Okej dje. Tash lujna. Okay, DM. Bom, DM im Schum. Okay, wir tragen okay. Che diam? Ah, diam da shiva. Okay, yes. Tina, yes. Vediam, shumë mirë ku me hisë dhe që tash. Opa, ka bua. Okej, jetë s'kële. Diatos Skype që e pro diam s'ka zgot shumë po ma që s'ka zgot na e vazhujna dhe një s'ka na mujt diam e mri mirë kine të i treti ok diam në street Skype-nya Oke, kita mirri diam cita bro Vediamo ad una vita c'è. C'è ad una buddia un tasso per i x e x. Non c'è diamo.
Ok. Oh, tiens. C'est un adulte. Skype, non. Ok, tiens. Tâche pour rien que. Il n'a pas de. Tâche de dire, mais puis tout. Ok, diamo tu una mastrucista. C'è diamo qui a pausa. Pa che ci scurti la vita non sta bene. Ok. Sto da tutto mi Ok, diyeyim çok iyi. Diyeyim taş mı diyor. Ok, diyeyim. Ok, diamo Skype. Ah, diamo pa. Neyse, çünkü videoyu espresso çoğu kapı düşüğü. Masarlarına bu like. Nasıl bir çinki videoda da subscribe. Tung tung.